Pas një sëmundje të gjatë e të pashërueshme, u nda nga jeta në moshën 67 vjeçare, deputetja e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Nekibe Kelmendi. Ish ministre e drejtësisë në qeverinë e kaluar të kryeministrit Thaçi, njihet për denoncimin që i bëri genocidit serb në gjykatën e Hagës, me bashkëshortin e saj, avokatin e ndjer Bajram Kelmendin, i cili u ekzekutua bashkë me dy djemt nga forcat serbe. Nekibe Kelmendi, në përmjet Lidhjes Demokratike të Kosovës, si bashkëthemeluese e saj, u bë pjesë e lëvizjes paqësore gjyqësore kundër pushtimit të Kosovës. Burrë dhe djemët e Nekibes u ekzekutuan dhe u flijuan për Kosovën, kurse zonja Nekibe e Kosovës nuk ra, por qëndroi për të fituar lirinë e vendit saj. Gruaja e hekur të Kosovës, e cila sakrifikoi familjen e saj në emër të lirisë, la vetëm një amanet që u përcoll nga e bia. Më bëjt falja gjithë Kosovës.